Të më merë. E dhe më dhimit se kjo është me kretë mashqe, këmë dhe? Së është asë një thamë një dikë. Jënë dëmë dhe të mashqe. Po në ashtabile adin kështu... Jo, heq në ashtabile, po heq. Heq. Ta shkut jënë në malë, parë më nuk kjo femë. Po. Qysh është në terena? Gjeth. Me automatika? Po, gjeth dhe që të folë, be. Po me fëtën të blinda, e... Vëtë si t'i shirë. Qysh be momin në tëre, në kimë automatik. Po me ajo zemra e mështë. Uj, trim nesh, he. Ajo është... Shpër momi. Që po të emre? Agnesa. Agnesa. Po shëndesim. Momi e Santit. Krujtë zote. Edhe valoj, bashkë me momi e Santit, kërejt ata legendat felici. Se... I po shëndesim. Jën... A monin man një video më blind? Mrama? Që bu viral? Po? Që aty u kun? Të këna? Po! Po që ndoj këna? Që e këna ishën qëllë atë Kur sa arraj kur e kun? A, po! Amirin, po! Kur sa arraj kur u kun, kur u bënën demonstratat në Prishtinë që atar Adin të Grandi që u bënën shumë, do të mdoja. A një to e ditë kur? Po, po. Po, po. Kse i pati kjo, i pati ngulla jo e dmetë anë kry. A i hekri i asaj që të nënës. A, se tonë të shumë. Se bambim i pati qëtu ajo, hekër. E lëve qëka. O, ba i pështire, kam shumë. E, a ti sa rronë që ajo. Shëvë në në kry. Së unë i vlej shpesh i avarë zanët. E, a ti që asë shtë të taqën. Se ajo është... Se shumë e rronë ajo e meta. Po se ajo është me mbrojt. Që shtë të mërë taqën që ahen? Se mu ajo panciri për atas për foli. Ajo shumë e rronë ajo. Kur t'i hek qizme t'kom t'qi kaq. Qërë që edhin të një me për veshje, për mjetë, për t'u i kanë, po për kushte i kanë, shumë da përta. Po menej, si kanë për punën që e bojnë, si kanë durë. Si të më thonë, me lonë rogën kitë anash, hiq mësë me përmenë rogën, që prap menej që së është e mjaftushme, është puna sigurim shëndetësot dhe policit, do t'aja... Kitë cene tjera milionon, ashtë të cene do të me bu për policit. Me sarore që kanë me ditë edhe? Ja, me ditë. Me ditë që kanë. Edhe, dhe më thonë, transporti shpesher, kam probleme transport plët për lëtë të. Me thonë, so pullet e aknesia speciale elita që e përrejnë, po trafiku të këta që janë, kam probleme me transport. Se për shamë ullaj më datë me konë i Mitrovitës, me pas në Prishtinë punën adën. Jo se ka që janë Mitrovitës, po e ka punën si pëllet atë detyren Prishtinë. Jo, në në është në të rëndë. Kanë shpe... Po se këta i kanë njëtët e policisë dvejt atë që ata, okej. Transporti që është vine marë, në atë që shkën? Në, në shkën. A shkën vetë? Në stacion. Në ke apësilën. A stacion shkën Gjakova, do të në prej atujit? Po, po, pi atujit, mas në e. A, okej. Sta shokere, zepute, di që. Go. Janë gjokere në policisë. Sa është të detyre? Njësi speciale, a? Njësi speciale është ma shumë se 10 vjetë, një pas 10 vjetë. 10 vjetë. A kështot është pi që u kry lukta, që sa vjetë u kry? Që 25 vjetë. Policia parë që ahove. Ishtë qëta është bo 25 vjetë. Mas lukta. Po, kune edhe në për emisione më në kanë thirë. Policia parë në Gjakovë. Ska pos famë në policia. Në maj, po kry lukta. Nuk ka femë në atjera policia në Gjakovë. Njësis, jo. Po mardime në nëmë, bëtani kam... Policia tash, po njësis... Policia më parë. A me shë njësis, po... Je, po njësis speciale është veshkja. Kështi me kërë se kjo është ma shkullë cënë e shëtë. Nore, ma bogët cënë është, po ku në karatë e... Po, po, që është të plajnë në shumë. E ta është në zina sa ata jënë ka 2 metra, o vlo, adi që fa kolegi ka unë e ku t'i shëtë qështu t'i këqyri. Po, po, ata këtë jënë se jënë të më dhaj, jënë qështu që kjo është e vogël, e unë e desë t'u kërë. E po, ta për shpatë për shëndes, është i pes, ajo është ma i shkurë me nonën të me tashë pëthëm, po edhe shpati i pes, shpati në përshëndes, ajo është kaj shkurë të nonë e me veç, është, ata ma të rëzikshën të se pretë për ty në heqë, ta ma të shkurë, kështë të hinët, të krytë, jenë për i poshtë të lorë, veç kur të pajë se tu ka bu të erë. Shlo, a bëdë një bëjshë, në që shumë, o, ma bëjke se ti nuk e të në shkarë të ajë, kuku, shumë i shdë vjallë, ka bëdë jo në trajnim në blokta, a dhe qëfar trajnim e i kryin. A dhe në këtë sprejën e syve, që në qesin, a dhe që a qesin këtëne, me lukë.
Si. Me lug. Me durua. Qikur t'ja qatë syve, më mës... Me lug. Jo, thaj. Jo, që të se pas në një kor, a për që ju qesin sprej syve dhe duhet me duru me najtë. Jo, dhe ishti në rana, me nikse, duhet me duru, do me thonë, ato e di që e kam bo. Në për trajnime jo... Tash më kërgote loshën, mos, për... Kërqit dhe qesin. Qështë kërgote loshën? Ko, sa i... Ko, po të dërojnë, rezistojnë. Mësot me kalu sa ma shpesh. E kja që ka frimit